Jemi ngjitur në pikën më të lartë të Lezhës për të përftuar një pamje fantastike dhe për të nisur këtu një tur me ish kryetarin e bashkisë dhe një ish deputet i zonës. Viktor Tushaj, mirë se të gjejmë qytetin tënd, një mik i turizmit, me sa po më tregoja nga aktiviteti jot ndër vite kur ke qenë kryetar ose qytetari i parë i qytetit. I fiksuar. Dhe besoj se do gjenim njëri tjetër më të përshtatshëm për këtë xhiro që duam të konsumojmë sot. Spari e një unë duhet të falenderoj pa mas pikrisht për këtë iniciativë dhe promovusit të qytetit Lezhës. Sa herë që më jepet rasti të flas për qytetin e Lezhës, sinqerisht më pushton një emocion i papar. Mos ndihem më faqe kam shkëputur nga plazhi sot. Për shkak se qyteti Lezhës ka resurse turistike të pafund. Më vjen keq që të gjitha këto resurse turistike akoma nuk kanë prodhuar nuk kanë prodhuar atë mbështetje ekonomike për cilën kanë nevojë qytetarët lezhjan, por edhe banorët e zonës përreth. Pavarësisht se edhe me turizëm ata përmirësojnë nivelin e jetesës së tyre, por akoma resurset e jashtëzakonshme që kanë nuk e kanë dhënë produktin sa dhe si duhet. Kemi dëgjuar për rëndësinë në kohrat e historisë të këtij qyteti, të luftrave që janë bërë këtu, të gjurmëve arkeologjike, logjike të turizmit fetar, gjithçka që mund të kapen brenda një dite në mënyrë fantastike dhe ti mund përveç se të relaksohesh, mund të mbushësh bagazhin tënd, mund të informohesh, mund të marrësh një tjetër ndjesi të turizmit. Lezhë ka një histori të lavdishme. Do të thoja edhe në nivel kombëtar, jo thjesht për qytetin e Lezhës apo për qytetarët e saj. Lezhë është zbuluar në vitin 385 para Krishtit nga Dionizi Sirakuzës. Por zbuluar do të thotë që qyteti ka ekzistuar edhe më përpara. Pra, ka asete që dëshmojnë lashtësinë edhe më të hershme. Ka patur zhvillime të jashtëzakonshme nga shekulli në shekull. Ka një zonë arkeologjike Lezhë shumë të pasur. Ka gjurmë ilire, ka gjurmë romake, ka gjurmë të shekujve të më vonshëm, ka një varrez të kohës austriakëve të shekullit të 11 në qafën e Kalas, ka patur zhvillime të jashtëzakonshme në mesjetë, për shkak se heroi ynë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu pikërisht zgjodhi Lezhën për të bërë edhe realizuar paktin e princave shqiptar dhe për të bërë Beslidhen, për të bërë ballë otomanëve, ordive turke. Dhe në 1444 ai pikërisht në një kishë këtu të vogël, kishën e Shënkollit, bëri Beslidhen e Lezhës ku bëri të bien dakord gjithë princat dhe ndërtoi për herë të parë shtetin e parë shqiptar me financat e veta, me ushtrinë dhe me monedhë, me të gjitha. Një shtet. Jam shumë entuziast për xhiron sot. Shpresoj të kapim sa më shumë vende që të vizitojmë dhe të marrim sa më shumë knajsi. Faleminderit shumë edhe për televizionit tuaj, të cilët e promovojnë qytetin e Lezhës me këto vlera dhe asetet jashtëzakonshme që ka. Formave të ndryshme, të madhësive të ndryshme, themelet janë ciklopik, më pas shohim ndryshime në arkitekturë. Pikrisht edhe mbi bazën e këtyre ndryshimeve strukturore përcaktohet edhe epokat në cilët është. Kalaja është ilire dhe pjesa e themeleve duket që janë ndërtime ilire. Pastaj vjen pjesa romake. Dhe pastaj, pjesa veneciane, ku në vitin 1440 e ristrukturuan venecianet, dhe pastaj, pjesa otomane, sepse në vitin 1522, kjo kala u rikonstruktua nga Turqi. Tani po që jemi në pikën më të lartë, në kalan e Lezhës,
Kalaja Lezhës e fillon ndërtimin e saj në lartësinë prej 186 metrash dhe vjen deri muri rrethues pra. Muri rrethues dhe pjesa e ulëtesirës dhe shkon deri në 322 metra mbi nivelin e tetit. Pikrisht nga pikpamja strategjike, të gjitha kalat janë të ndërtuar në mbi kodër për të patur fushpamje, për të patur edhe kontrollin e situatës. Viktor, një hapësirë e madhe, një kala personalisht e vizitoj për herë të parë, e fortifikuar, sepse nga këtu drejtoj qyteti, jepeshin urdhrat, në kohë luftrash, po sot duket e braktisur, ne jemi vizitorët e vetëm aktualisht. Në fakt, për qytetin e Lezhës, kjo është një pasuri prallore. Të kesh një kala të tillë, ku dëshmohen etapat të ndryshme të historisë lavdishme të këtij qyteti, është me vërtet jashtëzakonshme. Se mendon që nuk ka interes ose përveç diellit. Okej, ne kemi zgjedhur një ditë që ishte e vrentur edhe koha të favorizon, po. Ditë e nxehtë. Por do të thoja që padyshim mungon një strategji kombëtare pikërisht për t'i vënë në eficiencë këto asete. Që do të thotë që qytet dera e pritjes këtu duhet një ciceron që pret dhe të tregoj rrugtimin e historisë. Pra stacionet kryesore të kësaj kalaje. Çdo turist ka nevojë që të vjen këtu pikërisht për të informuar, për të asimiluar këtë histori të bukur të lavdishme të këtij qyteti. Dhe përmes kësaj absolutisht mund të bëhet. Por mungesa një strategjie, besoj them kombëtare, pikërisht për të bërë të mundur s'pari një herë restaurimin e gjithë këtyre aseteve që ka. Çfarë do të thotë restaurim? Restaurim në që kuptim? Këtu në qendër të kalas, në qendër, janë disa asete shumë të rëndësishme, si që ka qenë kisha, pas taj këthyrë në gjami, ka qenë vila edhe e mretëreshës në shekullin e parë të pas Krishtit. Pra të gjitha këto, t'i restaurosh dhe të bësh një muze të vogël në këtë kala që t'jetë atraktiv dhe pastaj t'i jap informacionin e duhur turizmit. Mund që ta bëj. A ka objekte që mund të ekspozohesh, mund t'i vinin ndihmë gjithë imagjinatës turistëve? Absolutisht po. Do të vjen keq që një aset i tillë është gjysmë i braktisur. Pra që nuk i jepet si një paketë historike, arkeologjike, turistike turistit që vjen për ta vizituar këtë vend. Të Kemi zbritur në qendër të qytetit, këtu ku shohim të tjera gjurmë të lashtësisë, të arkeologjisë dhe mbi të gjitha një memorial siç është shumë i njohur dhe me sa duket edhe i vizitueshëm. Ndoshta nga që është më pranë qytetit, këtu ku turistët e kapin më shumë lëvizjen. Jo rastësisht kishat, njëherë një kohë ndërtoheshin në një zonë të dendur banimi. Kjo është një zonë shumë e pasur arkeologjike, që dëshmohet nga disa asete tashmë që janë evidente, siç është Batisteri i shekullit 3 para Krishtit, një mozaik që është shumë i rëndësishëm, rruga romake, që i përket shekujve shumë të hershëm.
Kisha e Shënkollit që njihet në histori dhe si vend varrimi i Skënderbeut. Shohim buroja të dekoruara muret e kishës. Kjo është kisha e cila në vitin 1424 mblodhi princat shqiptar në drejtimin e qeshkës kastriotit Skënderbeut pikërisht për të realizuar beslidhjen e Lezhës. Dhe nga 2 marsi i beslidhjes vinë si konsekuencë e atij takimi dhe asaj beslidhje të gjitha luftrat që gjergj kastrioti Skënderbeu edhe me ushtrinë shqiptare bëri kundër otomanëve. Janë 25 beteja, nga të cilat 23 i ka fituar gjergj kastrioti Skënderbeu. Dhe pse në një inferioritet të jashtëzakonshëm numerik, por edhe nga pikpamja e formimit edhe kapacitetit ushtrisë, sepse nëse ushtrit otomane vinin me ushtar të pregatitur dhe me një numër shumë të madh deri në 100.000 ushtarë, artileri të rënd. Gjergj Kastrioti ka bërë ballë me një ushtri qytetarësh, fshatarësh prej 20.000 dhe të fitosh nga 25 beteja, të fitosh 23. Vetëm 2 ka humur dhe ato 2 i ka humur njërën për shkak se ishte i smurë, nuk mori pjesë dhe të dyten për tradhti ku e tradhtuan gjergj kastriotin Skënderbeu. Ky është vend varrimi? Varrimi, po, nuk është varri. Çfarë ka ndodhur me varrin? Pa dyshim që duhet të ketë qenë varri i gjergj kastriotit Skënderbeu, quhet vend varrim sepse eshtrat e gjergj kastriotit Skënderbeu nuk u gjetën brenda kur u bë restaurimi i kishës dhe i mauzoleumit. Nga gojdhënat thuhet se pas vdekjes së gjergj kastriotit Skënderbeu 1468 ku ai e la vet porosi që të varrosej në këtë vend, në harkun e pak viteve ku ushtria shqiptare në drejtimin e të birit rezistoi Gjonit, por pastaj me kalimin e kohës kur ranë ushtria shqiptare, si duket eshtrat e gjergj kastriotit Skënderbeu, ushtarët turq i morën për t'i bërë hajmali, për të marrë forcën në gjergj kastriotit Skënderbeu. Kaq mit ishte kthyer për ushtrinë shqiptare, por në mënyrë të veçantë edhe për ushtrinë otomane. Kësaj vizite historiko-kulturore në zonën e Lezhës, të shoqëruar nga Viktor Tushaj, nuk ishte si të mungonte një objekt kulti katolik, si zonë me shumicë katolike, shumicë dërmuese, duhet thënë. Jemi në kishën e Shënt Barbarës. Pse na solle pikërisht këtu dhe çfarë rëndësie ka kjo zonë? E para, për të treguar se Lezhës nuk i mungojnë asete të rëndësishme historike, religjioze, pra fetare, si një komponent i rëndësishëm i llojeve të turizmit, sepse kisha e Santa Barbaras i përket viteve 1200, pra shekullit të 13, është ndërtuar në vitet 1200. Aktualisht e shohim në formë të mbajtur. Dhe padyshim që ka qenë gjithmonë objekt i sulmeve të ndryshme, termeteve të ndryshme, është shkatruar herë pas here, por është rindërtuar gjithmonë, sidomos edhe për shkak të pasionit dhe dëshirës së banorëve të kësaj zone. Kisha është shumë e pasur, ka qenë shumë herë më e pasur me afreske, të cilët spari dëshmojnë historinë, por edhe kulturën e zonës dhe të gjitha tyre të cilët kanë shërbyer në këtë vend. Sot është që në vitin 1973 kjo kishë është aset i rëndësishëm i Institutit Monumenteve të Kulturës Shqiptare,
Por fatkesisht nuk ka patur sa duhet vëmendjen e shtetit për të qenë një stacion i rëndësishëm historik, si një komponent i rëndësishëm i turizmit religjioz, i turizmit fetar, i një prej shumë llojshmërisë së turizmeve. Një turist që vjen në Lezhë, padyshim që do të takojë arkeologjinë, historinë, etnografinë, por edhe religjiozitetin, pra edhe pjesën fetare, pasionin e këtyre njerëzve që i ka majtë në shembull. Viktor, ka qenë një ditë e mbushur me aktivitet, me histori, me kulturë, një tur që finalizohet në një natyrë kaq relaksuese, kaq të rehatshme, edhe me histori brenda apo jo? Atjetër, atjetër. Fakt këtu jemi, do të thoja, në një komponent të rëndësishëm të turizmit në Lezhë. Këtu është hoteli i Gjuetisë, një ndërtesë realizuar në vitin 38 nga Conticiano, dhëndri i Mussolinit, është bërë si e konceptuar si një restorant dhe hotel për gjuetarët. Por që në harkun e gjithë periudhës së diktaturës funksionoi si një pikë turistike promovuese e qytetit Lezhës. Besoj që ky aset apo hoteli Gjuetisë ka ndikuar shumë në promovimin edhe të historisë së Lezhës. Sepse një aset të tillë me një histori të tillë është vështirë që ta gjesh në vendet e tjera. Aktualisht për shkak të natyrës është shndruar në një atraksion për çiftet e reja që vinë dhe bekojnë dashurinë e tyre, ndoshta një bestytni, kjo nuk e di pse e zgjedhin. Pam shumë të tillë në për ambientet e hotelit Gjuetisë. Është një ambient relaksues, është një ambient, siç tham, që ka dhe historinë brenda, por që ka edhe ka mbetur në kujtesën e njerëzve të familjeve lezhiane dhe jo vetëm si një pikë shumë e rëndësishme ku kurorzojnë dhe dashurinë e tyre shumë çifte. Falë dhe investimi që ka bërë një pronar i ri, zoti Jushi, është kthyer sinqerisht në një atraksion edhe për shkak të një rikonstruksioni që i ka bërë gjithë ambientit për rreth, jo thjesht vetëm guzhinës, restorantit edhe hotelit, por edhe gjithë ambientit. Dhe çiftet e reja, familjet preferojnë një pikë qetësuese, relaksuese pikërisht për të kurorzuar dashurinë e tyre. Ky është rekomandimi im për sot, i fundit. Mund ta konsideroni edhe për drekën tuaj apo vaktin tuaj, të shohim se çka kanë gatuar. Çfarë specialitetesh, me siguri peshku është i zonës. Patjetër shumë mirë, patjetër nuk humbet ajo. Kemi harxuar goxha energji sot në vap, duhet ta rikuperojmë, duhet ta zonësojmë.